ka dhe pengesa, me një ratë, ne do bëjmë gjithë shka që të mirë, por unë jam për shprehjen më të madhe për të gjithë klerikët që ju visti për punën e madhe të shkruar që bënë në vazhdim të veprës pavdekshme të Zot Janullatos, i cili punoi me një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe ngriti nga rënojat. Historia e Krishtit të mbret është ripërsëri në Shqipëri, sepse edhe këtu menduar që parafshonin fen dhe besimin fetar, por ju ngritët nga hiri, e ngritët dhe sot është në performancë të shkëlqyer, me një mbështetje të gjërë të besimtarëve, me të gjitha institucionet. Mishohet shumë në Shqipëri, u përpoqen ta fshin dhe pluralizmin, por morën dhe do marrin atë që meritojnë. Sot pluralizmi është një formë të mëdha dhe kam besim të madh që shpresa, optimizmi dhe ardhmja do t'jenë ajo që meritojnë shqiptarët dhe do kenë shqiptarët. Pashka, kjo është shpresa e ngjalljes, po, dhe dëshmia e gjithmonë për të jetë gjithë së bashku e për të falë njëri tjetrin, sepse edhe Zoti në kryq i fali gjithë të tjerët. Ndoshta mesazhi i faljes është zbehur shpeshherë. Në Pashkë duhet ta ndesim gjithmonë. Ne gjithë jemi vëllezër, sidomos këtu jemi vëllezër të një kombi, e duhet të përpiqemi të jetojmë paqen dhe harmoninë me njëri tjetrin. Ky është mesazhi i Pashkës. Një mesazh shprese e bashkëpunimi me të gjithë. Në këtë ditë, gjithmonë, do doja të uroja të gjithëve që fitoria e Zotit mbi vdekjen është për gjithë njerëzit. Fitoret e tjera mund të jenë gjysmake. Një parti fiton, tjetra udhërohet, një skuadër fiton, skuadra tjetër udhërohet, njëri fiton, tjetri humb. Vetëm në fitoren mbi vdekje mund bashkohen gjithë njerëzit. Në dhe Pashka është një simbol i bashkimit. Gjithë ju uroj gëzuar për shumë vjetë.